Nuk janë të pakta sëmundjet që prekin dhe dëmtojnë sistemin nervor të njeriut. Shtimi i pakontrolluar i qelizave kanceroze mund të shkaktoj tumor në trurin e njeriut. E për të folur për simptomat e para të tumorit në tru, parandalimin apo edhe trajtimin e kësaj sëmundje, sot në studio kemi të ftuar një nga ekspertet e neurologjisë, i cili vjen nga Turqia, është Dr. Ahmet Çollak, neurokirurg, dhe mysafiri tjetër është Fidaim Meholli, përfaqësues mjekësor i Spitalit Sante Plus në Prishtinë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Good morning and welcome. Thank you. Dr. Çollak, Fidaim will help us to translate the conversation because maybe it will go faster. If you are okay. Okay, I am okay. So well. Filloj me shkaktaret të cilët, si pasojë të cilëve vjen deri te formimi i tumorit në trurin e njeriut. Cilët janë shkaktaret kryesore? Which are the main causes of brain tumor? First of all, I want to say I am so happy to be here in Pristina and to be with your television programs. Also, I am thankful to your television to give to me an opportunity to make a program in your television. Së pari më leni të shpreh kënaqësinë time që jam këtu në Prishtinë dhe t'ju falenderoj edhe televizionin tuaj që më japni mundësinë për mi shpreh mendimet e mia këtu. The main reason which causes the brain tumors is still unknown. Arsyet të cilat shkaktojnë tumor në tru janë akoma të panjohura. Some etiologic factors are known. Disa faktore etiologjik janë të njohur dhe këta janë. Some chemicals, agents, some trauma, some X-rays, and some viruses can cause brain tumors. Pra agentët kimik, trauma të ndryshme, rrezet X, si dhe problemet, disa gjërat, faktorë të panjohur tjerë. Këto janë ato që mund të shkaktojnë tumor në tru. Po sa i përket stresit dhe presionin, ndoshta qoftë në punë, qoftë në familje, në rreth, në shoqëri? What about the stress and the pressure during work or in families? Also, some tumors, a lot of stress factors can affect brain systems, but we can't say these stress factors causes the brain tumors. For example, mobile phones, some people say, cause the brain tumors, but it's not proven by scientific measurements. Pa dyshim që stresi mund t'jetë njëri prej faktorëve, po si për shumë faktorë tjerë, si për shembull për përdorimin e telefonave mobil, që shumë njerëz thonë që janë shkaktar të tumorëve të trurit, nuk ka ndonjë konfirmim të saktë apo një vërtetim që këto janë shkaktarët tipik të një tumori në tru. Flasim për llojet e tumorëve që sulmojnë trurin e njeriut. Which types of brain tumors are most common? Brain tumors divided in two groups. One is benign tumors. The others is malignant tumors. The benign tumors, it's a benign. Okay. And never causes the further additional problems. Pra llojet e tumorëve ndahen në dy grupe të mëdha, janë tumorët benign dhe ata malign. Tumorët benign nuk janë as shkaktar të kancerit, domethënë janë pak a shumë të nuk janë të shpërndar, nuk janë shkaktar tipik. Të cilët janë më të shpeshtë? Which are most common from these two kinds? The most common is malignant tumors, especially glioblastoma multiforme. Më të shpeshtë po thotë janë tumorët malign, sidomos glioblastoma multiforme, një lloj i tumorit malign. Zoti Meholli, si përfaqësues mjekësor i Sante Plus, Spitalit Sante Plus në Prishtinë, sigurisht që edhe këto lloje tumoreve trajtohen tek ju në qendrën e juaj. Po, ne në fakt këto kemi vetëm një zyre konsulluese në Prishtinë.
Ne bëjmë konsultën me pacient që vinë tek ne, pastaj mendimet e tyre, incizimet, radiografin, rezonancat magnetike, CT-ja, të gjitha këto ne i dërgojmë edhe për një konsult me doktorët tonë në Turqi, më konkretisht me profesorin e nderuar, profesorin Çallak. Prej atyre ne pastaj e marrim mendimin, edhe kështu vim deri në një konkluzion përfundimtar për diagnozën e saktë për pacientin që paraqitet në zyret tona. Doktor, do të na tregosh se cilat janë simptomat me cilat shfaqet edhe zhvillimi i tumorit në trurin e njeriut? Which are the symptoms, right? Yeah. That cause The these? basic symptoms and complaints is headache. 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 Simptoma kryesore bazike është kokëdhimbja. This not means every headache is the brain tumor. Por kjo nuk do të thotë që çdo kokëdhimbje është tumor në tru. Thanks God. Otherwise, every people has a brain tumor. Atëherë të gjithë do të kishim pra tumor në tru nëse kemi kokëdhimbje. Headache is more severe than the normal usual headache. Do thonë dallimi është se kokëdhimbja e zakonshme këto tek pacientët me tumor në tru, kokëdhimbja është shumë më e shprehur, do të thonë më intenzive. And headache is mostly together with vomiting and nausea. Po ashtu kokëdhimbja shoqërohet edhe me vjellje dhe mundim. So, Në të njëjtën kohë. so if we have headache for 1, 2 or 3 days, immediately we have to visit doctor. No, this not means, but if you feel your headache is completely different previous headache, Okay. It's completely different previous headache, that time it's true, you have to go to the doctors. Pra pacienti nuk ka nevojë që pas secilës kokëdhimbje ta vizitoj doktorin, edhe pse dhimbja mund të vazhdojë me të tëra, do të bëhet dallimi prej kokëdhimbjes së mëparshme, dhe nëse shet që është dhimbje që nuk ndalet dot, atëherë patjetër që do ta vizitoj But doktorin. if the seizure, I mean epileptic attack, for the first time appear, a patient or a man or woman encounter a epileptic attack for the first time in their life, it must be concluded as a brain tumor, otherwise there is no tumor. Po thotë në rast se kjo kokëdhimbje edhe paraqiten në ataket epileptike të pacienti, atëherë do të merret për herën e parë në jetën e tyre, do të thonë nëse nuk ka pasur raste të epilepsisë tek ai pacient më herët, atëherë duhet të dyshohet shumë seriozisht në tumorin në tru. Gjatë kontrollave të ndryshme, a ekziston mundësia që neurokirurgu të vrenë simptomat akoma pa u zhvilluar tumorin në trurin e njeriut? A mund bëhet parandalimi i tij? During routine consultations with patients, can a neurosurgeon detect a tumor in an earlier phase? Can we prevent this sickness? No, the prevention of the brain tumors, it's not possible. But we can make a diagnosis very early. Do me thonë, prevenimi i këtyre tumorëve është i pamundur, po ne atë që mund ta bëjmë është që mund ta bëjmë diagnozën në një fazë shumë të hershme. Sa më herët që mund. Këto ndërhyrjet neurokirurgjike konsiderohen si mjaft të komplikuara, të vështira. Megjithatë, a qëndron fakti që më këto ndërhyrje nuk përbëjnë edhe sfidë të madhe për shkak ndoshta mjekësia bashkohore është zhvilluar, është rritur mbasi edhe profesionalizmi tek mjekët në një anë, dhe nga ana tjetër teknologjia është më moderne dita ditës. These neurosurgical operations were considered really hard, but now with advancement of technology, how are they considered now? Is it easier for you now? Before giving answer your question, I want to add some things. It's very important. Dua të shtoj diçka para se të përgjigjem në pyetjen juaj. Very, very important complaints or signs of the brain tumors where the tumor is located. For example, it can be located on walking area.
the patient come us without difficulties or hemiplegia of the opposite side. Or sometimes patient can come, a tumor is located on the visual area, visual center of the brain. That time patient come to blend. Where tumor located, symptoms, and on neurological examination, we found signs of that tumor located in the brain. Pra dua të shtoj diçka shumë të rëndësishme sa i përket simptomatikës së kësaj sëmundje. Do të thonë pacientët mund të vinë ta kenë lokalizuar tumorin në pjesën e trurit që është përgjegjëse për të ecurit, dhe pacienti mund të vi, do të thonë tek ai pacienti shkakton vështirësi në ecje, ose mund të paraqitet tumorit lokalizohet në pjesën oksipitale, cila është përgjegjëse për të pamërit dhe të shkaktoj tek ai humbjen e pamës. Zotim Meholli, keni pasur raste më të shpeshta të pacientëve ku është dashur të bëhet intervenimi kirurgjik, apo ka pasur edhe prej atyre që ndoshta kanë tejkaluar përmes terapisë? Kemi pas pacientë ndryshëm, do me thonë shumica që vinë për konsulta, Po. dhe ne në konsult me mjekët që vinë edhe nga Turqia këtu, po dhe në kontakt të përhershëm që jemi me ta në Turqi. Ka pas pacientë që ne kemi dërgu për trajtim atje, që kanë pas nevojë, dhe kanë pas domosdoshme ndërhyrjen kirurgjike. Ne gjithmonë shkojmë duke u munduar ta kursejmë maksimalisht pacientin dhe shëndetin e tij, jo vetëm shëndetin, po dhe mirëqenien e tij. Kjo është gjëja kryesore, etika profesionale me cilën ne punojmë. Do me thonë, ne tentojmë të bëjmë gjithçka që pacienti nëpërmjet trajtimeve medikamentoze të bëhet sa më mirë, po në qoftë se lind nevoja, është domosdoshme të operohet, atëherë ne në konsult me mjekët gjithsesi i preferojmë ose i sugjerojmë të shkojë për një trajtim të mëtyteshëm. Doktor, cilët janë hapat e juaj të parë që ndërmerrni në momentin kur jeni duke u marrë me një pacient i cili ka psuar ndoshta themi tumor në tru? Which are the first steps that you take for a patient that has brain tumor? If we think there is a brain tumor, it must be taken computed tomography or MRI of the brain. Nëse dyshohet në tumor malin të trurit, atëherë pacientit i bëhet CT-a apo rezonanca magnetike. And especially MRI, magnetic resonance imaging, Sidomos imazheria e rezonancës magnetike tregon shows tumor is present or not. Kjo tregon, do të thonë imazheria e rezonancës magnetike tregon se a ka tumor, a është tumori prezent apo jo. Sometimes some patients, some people came to us and say, I have a brain tumor. They are doctors themselves. Yes, and we say, maybe. But after taking computed tomography, especially magnetic resonance imaging, we can say you have no tumor, or we can say you have a tumor like this. Pra ka pacient që vinë tek ne dhe na thojnë direkt që ne kemi tumor në tru. Edhe ne me njerë i thojmë nuk e dim akoma, dhe me thojmë filloj me tomografinë e kompjuterizuar apo CT-n, si dhe me rezonancën magnetike, edhe pastaj ne i thojmë nuk ke tumor apo e ke këtë lloj të tumorit specifik. Dhe cilat janë rastet kur vlerësoni që një lloj tumori në tru duhet të trajtohet përmes ndonjë terapie apo duhet të intervenohet në mënyrë kirurgjike? Where is the difference when you decide if you have to undergo an operation or just Treatment. treat like medication, treatment with medication? If there is a brain tumor, really brain tumor, first step is to recognize its size, where it's located. And then, according to our experience, we say this is a
really tumor or this is other disease of the brain. Okej. Pra fillimisht ne e shikojmë madhësinë e tumorit edhe lokalizimin e tij, edhe nga eksperienca jonë ne domethënë konsiderojmë se a është tumor apo është vetëm ndonjë smundje, paraqitje ndonjë smundje tjetër. Vazhdojmë edhe më tej biseden me mjeku në studio, Dr. Ahmet Çollak, neurokirurg nga Turqia dhe Fidaim Mehollin, përfaqësues mjekësor i spitalit Sante Plus. Flasim tani për rezonancën dhe për rrezatimet, sa mund ndikojnë këto që në një tumor të mundshëm në trurin e njeriut, nëse veç trupi ynë i shfaqet shpesh rrezatimeve apo këtyre rezonancave magnetike që bëhen. Let's talk more about radiations and magnetic resonance. Do they have a side effect on our brain? Only one computed tomography. There is no side effect. It's acceptable doses. But for MRI, there is no X-ray, so there is no risk of side effect. MRI is completely different. Po, tomografia kompjuterizuar apo CT-ja mund të ketë efekte anësore, ndërsa rezonanca magnetike nuk ka për shkak se nuk i përdor rrezet X, kështu që doza e rrezatimit është e pranueshme dhe nuk ka që ndonjë efekt anësor të shkaktuar. Flasim pak për aranxhimin e udhëtimeve për pacientët cilët kanë nevojë për ndërhyrje kirurgjike. Si bëhet kjo nga spitali juaj, nga Sante Plus? Pra, përfaqësia jonë në Kosovë, pacientët së pari paraqiten tek ne. Ne varësisht nga rasti, nëse është rast për neurokirurgji, onkologji apo kirurgji spinale, atëherë në konsult me doktorët në Turqi, atëherë pacientit i aranxhohet shkuarja në Turqi, në spitalet tona në Turqi, që i kemi disa. Nëse është rast ginekologjik, ortopedik apo kirurgjik, atëherë pacienti preferohet të dërgohet në spitalin tonë që e kemi në Shkup. Kështu varësisht nga rasti, ne bëjmë aranxhimin e shkuarjes së pacientit. Në rast se pacienti shkon në Turqi, atëherë në aeroportin e Kemal Atatürk, edhe në aeroportin tjetër Sabiha Gökçen, pacienti pritet nga stafi jonë atje, transportimi bëhet me mjete shumë të VIP transportit, bëhet shkuarja në spital, përcjellja për në spital, po ashtu gjatë tërë kohës në përcjellje të pacientit është përkthyesi vendor në gjuhën native, domethënë në gjuhën shqipe. Përsëri kthimi i pacientit në Kosovë pas ndërhyrjes së trajtimit në Turqi bëhet deri në aeroportin e Turqisë, Stambollit dhe kthimi pastaj bëhet prapë. Ndoshta për të na treguar më shumë për qëndrimin e pacientëve atje do të na tregoj doktori sa merr kohë përafërsisht trajtimi i një pacienti me tumor në tru. How long does it take, how much time does it take for a patient with a brain tumor to be treated? How many days does he stay in Turkey? For example, one patient came to Atatürk Airport. Yeah. We accept it and see and examine the same day. If we look at the MRI or other analysis, if it's okay, everything looks fine, we operate the next day. The next day? The next day on. Come to today. Yeah. And checked all the analyses. Okay. And operate the next day. And sometimes we need some additional analysis. We do same day within 2 or 3 hours. Okay. And also if a patient need consulting the other doctors, for example, cardiology problems on other problems, the same day, the next day we can operate him. Doktori tha se nëse pacienti, nëse thojmë se pacienti sot vjen në aeroportin e Stambollit dhe pranohet në spitalin ton,
Ne fillimisht I bëjmë disa analiza aty dhe ditën e nesërme nëse kemi nevojë për analiza shtesë, I bëjmë prapë në nesërme dhe do me thonë operimi fillon me njëherë ditën e nesërme, pasi pacienti pushon pak, po ashtu nëse pacienti ka nevojë për konsulta shtesë ose smundja e tij është e shoqëruar edhe me ndonjë smundje tjetër, për shembull, si sta profesori smundje kardiologjike, atëherë bëhet edhe konsulta me doktorët tjerë të fushave të ndryshme dhe vendoset për nënshtrimin e operimit. Po, dhe Also anesthesia department. Po ashtu edhe me reportin e anestezologjisë që bëhet konsulta është e zakonshme për rastet kirurgjike. po, me që jeni neurokirurg me përvojë mjaft gjatë, krahasuar me vitet e kaluara, në ditët e sotme, a është në rritje numri pacientëve me tumor në tru, apo janë raste më të rralla krahasuar me vite më parë? Since you have a lot of experience in this field, from your experience, what do you think is the number of patients with brain tumors increasing or decreasing? I am in neurosurgical practice 31 years. Jam që 31 vite në këtë 31 fush years. të I started neurokirurgjisë. my neurosurgery education 1985. Me 1985 ka fillu, do me thonë, edukimi në fushën e neurokirurgjisë. And after that time, I am in neurosurgical practice, not only in my country, or the other countries around Turkey, and also I worked in the United States 2 years, and I saw the number of the brain tumors gradually increasing. Nga përvoja ime e punës jo vetëm në Turqi, po dhe në vendet përreth Turqisë, dhe si dhe që ka punu 2 vite në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga përvoja ime them se numri I pacientëve me tumor në tru është në rritje sipër. Why do you think the number is growing? Pse po mendoni që numri është në rritje? Why do you think this number is increasing, the number of patients, of cases? We change a lot of things in our life. We eat different things. We eat some genetically engineering foods, not the natural foods. Also, the high technology brings it some side effect of some materials. For example, we used plastic. Yeah. We don't know what will happen even water with plastic, and we eat a lot of genetically engineering foods. Also, we have a lot of stress. We have some different things interview each others. We get married. I'm just kidding. Po, profesori tha se Be careful, your wife can. ka shumë shkaktarë dhe ne kemi ndryshuar shumë stilin e jetës viteve të fundit, ne hajmë ndryshe, hajmë gjëra të ndryshme nga ato që jemi mësuar të hajmë në të kaluarën, dhe me thojnë hajmë ushqime të prodhuara me inxhinierik gjenetik, po ashtu teknologjia që e përdorim lëshon disa kemikale, disa rezatime ndryshme që ne nuk mund ta dimë se cilat janë efektet anësore të tyre, po ashtu përdorim edhe për pirjen e ujit, plastikën, si dhe shumë gjëra tjera. Si Spital Sante Plus, përveç pacientëve që jeni si ndërlidhës me neurokirurg nga Turqia, cilat janë raste tjera, fushat tjera të mjekësisë që I mbuloni? Përfaqësia jonë Kosovë e Sante Plusit është e the dhe vetë, është një si urë ndërlidhëse për pacientat tonë mes neve dhe spitalit që kemi në Shkup, se dhe ati në Turqi. Do me thonë spitale, operacionet e komplikuara, ndërhyrjet e komplikuara që pacientëve ju nevojitën, atëherë pacientit dërgohet në Turqi, në rastet neurokirurgjike, për rastet me kirurgji spinale, për rastet për tumore ndryshme, do me thonë nga fusha onkologjisë. Këto raste kryesisht I dërgojmë në spitalet tona në Turqi, ndërsa raste tjera të ginekologjike, ortopedike, kirurgjisë të përgjithshme, po ashtu kirurgjisë plastike, si dhe të shëndetit oral,
Këto e kemi, do me thonë, në spitalin tonë në Shkup, se dhe qendrën estetike poashta. Po. Dhe me që po flasim për neurokirurgjin, për tumorët në tru, doktor, a mund të dihet rastet me tumore në tru, a janë të cila mosha janë pacientët në rastet më të shpeshta? What are the most common ages? Like, what age are the patients at most? For most- brain tumors, Yeah, brain during the tumor. childhood, between the age 5 to 11, this is the peak here. Another peak is 35, 55, between the years 55. Do me thonë mosha prej moshës 5 vjeçare deri në moshën 11 vjeçare është mjaft e shpesht se dhe ato moshat e vjetra. Po. Derisa thua që e thatë edhe ju më herët që mund të ketë shumë shkaktar të tumorit në tru, është edhe ushqimi, teknologjia, ndoshta telefonat, kompjuteret e ku ta diun. Si ka mundsi një 5 vjeçar, 11 vjeçar nuk është që i është ekspozuar edhe aq shumë këtyre rrezeve të You said that the food and technology are the main causes of brain tumors and some of the causes, and they say Also technology. And what about the children, like from 5 years old till 11? What happens, what causes to them the brain tumor? This is high technology is not only the one reason. Yeah, one of the reasons. One of the reason. For children, even before the technology, brain tumors are still present. Present in the older time. We are talking about the high technology and gives additional risk factors. Do me thonë, teknologjia nuk është arsyeja kryesore e shkaktimit të tumorëve në tru, po është si faktor ndihmës që shkakton paraqitjen e tumorëve në tru. Do me thonë, fëmijët edhe më herët kjo mosha 5 deri në 11 ka qenë më e prekur tek fëmijët për arsye të panjohura dhe në kohën kur teknologjia nuk ka qenë aq shumë e avancuar, po edhe tashmë është një prej moshave kryesore që preket më shumë. Can the brain tumor be genetic? A mund të jetë gjenetike? Some of brain tumors, only 2 or 3% of the all brain tumors has a genetically adherence. Only 2 or 3%, not so much, Do me not all thonë, of them. vetëm 2 deri në 3% e tumorëve kanë si shkaktar, do me thonë, priardhjen familjare gjenetike, do me thonë që kanë faktor gjenetik në shkaktimin e tyre. Dhe pas trajtimit të kësaj sëmundje të tumorit në tru, cilat janë gjasat që pacientit ta te kaloj këtë problem, të kaloj me sukses? After undergoing the surgery, neurosurgery, what are the possibilities of taking herself or In himself, the nowadays, success we rate? use high technology in the operating room and high technology, for example, ultrasonic surgical aspirator. These high technology decrease the total time of the surgery. Decrease the total time Për of the shkak surgery. të përdorimit të avancimit të teknologjisë dhe përdorimit të mjeteve të sofistikuara që i përdorim në spitalin ton, atëre koha, dhe me thonë kozgjatja e operacionit është shkurtuar. For example, in the past, when I was a young resident, the brain tumor takes 8 to 11, 12, sometimes 15 hours per case. Kur unë po thot kam fillu, In nowadays, the average operating time 3.5 hours. 2.5. No, 3.5. 3.5. Okay. 3.5. Yeah. Between 3 and 4. Yeah. në kohën kur unë kam fillu me studimet e mia për neurokirurgjin, specializimin atëre për shkak të mos përparimit të mjaftueshëm të teknologjisë, një operacion i vetëm i tumorëve në tru ka zgjat 8 deri në 11 orë. Ndërsa tash operacionet zakonisht zgjasin mesatare prej 3 deri në 4 orë ashtu. The risk of the surgery, for example, death risk, dramatically decreased in nowadays only 1 or 2%. Po ashtu rreziku i ndërhyrjeve kirurgjike në tru tani është zvogluar, dhe me thonë rreziku
nuk e kalon 2%-shin. 1 or 2%. Ne It's ose a 2% acceptable risk Do të for thonë është një- taking një- a surgery decision. Është një risk i pranueshëm për të vendosur me kërku një ndërhyrje operative në trup. Cilat janë kushtet, themi shëndetësore që një pacient duhet t'i plotësojë në rast që vendos një në këtë rast që pacienti duhet t'i nënshtrohet një operacioni në tru. Which are the conditions in which you decide if a patient needs a surgery or not? If we look at the MRI images, magnetic resonance images, and patient's general condition, and we decided the operation. That time, using high technology, the risk decrease. Yeah. And surgery, I mean open surgery, the other kinds of surgery also present. I mean open surgery, we remove the tumor. It's very important to decrease or totally remove the tumor is the first aim, totally, if it is possible, totally remove the tumor. If it is not possible, a huge amount of the tumor remove, left some pieces, it's very adherent to the vital part of the brain. Po thot varësisht se në çfarë operacioni, për çfarë operacioni flasim, në këtë rast e kemi fjalën për operacionet e hapura. Atëherë tumorin ne e largojmë plotësisht ose në rast të pamundësisë për me largu në mënyrë totale tumorin, atëherë e largojmë atë në mënyrë maksimale pa e dëmtu pjesën e domosdoshme të trurit për të funksionuar. After operation, Yeah. if we left according to pathological results, we also planned the other treatment. Sipas rezultateve histopatologjike, ne vendosim pas operacionit se çfarë ndërhyrje tjetër duhet bëj pacienti, e ka të nevojshme për ta bërë. Yeah. Yeah. Also, we have other facilities, not open surgery, we say radiosurgery, gamma knife or cyber knife. Ne po ashtu e kemi edhe një mundësi tjetër që do të thonë kjo është fusha e operimeve jo të hapura, që profesori i tha është radiokirurgjia, me cilat do të thonë është cyber knife dhe gamma knife që janë dy metoda më të përparuara ditëve të sotme. What about the patient surgery? When you decide that the patient is in a good condition to get laid for a surgery, if he's with diabetes, nëse është me diabet apo në çfarë gjendje shëndetësore, duhet të jetë gjithnjë në gjendje të mirë shëndetësore në mënyrë që të shtrihet edhe të Should a patient gjendje të be operimit. always in a good health condition in order to undergo an operation? For example, if he or she has diabetes, how much is the risk of undergoing the All operation? patients can be operated. Të gjithë pacient, po thotë. If the patient has additional problem, we consulted that specialty. For example, if there is a heart problem, we consulted with cardiology Cardiolog. department. If has a diabetes mellitus, we consult endocrinology department. They prepare the patient for operation. Then we took the patient, entered the operating room. Thotë varësisht se çfarë probleme tjera shëndetësore ka pacienti, atëherë ne në konsult me mjekët e fushave tjera e bëjmë domethënë qetësimin ose të përkohshëm ose përgjithshëm të smundjes shoqëruese tjetër dhe pastaj vendosim në konsultat me mjekët tjerë për të se në çfarë kohe do të nështrohet pacienti operacionit. In Istanbul, we are working in Istanbul. A lot of complicated, we say complicated patient. Yeah. Brain tumors, diabetes mellitus, hypertension together, sometimes cardiac coronary disease together. All in one. All referred to us. So we have a lot of experience, these complicated patients, because
every day we operated such a cases. Ne kemi shumë raste në spitalin ku në punoj në Stamboll, të këtilla që pacientët vinë do të nështrojnë operacionet edhe pse kanë smundje tjera shoqëruese si shasti me diabetin mellit apo smundje ndryshme kardiologjike, po ne nga përvoja e bëjmë trajtime të gjitha këtyre smundjeve njëkohësisht dhe pastaj vendosim për ndërhyrjen operative. When we discovered additional problems, we stop here and say other doctors, for example, they have cardiac problems, cardiology investigate that patients, prepare that patients for us, and then say me, you can operate it or you never operate it because we are a So high they risk. decide. They decide. Do me thonë, nëse ne zbulojmë që pacienti ka ndonjë smundje tjetër që i rrezikon gjatë ndërhyrjes operative, atëherë për shembull nëse themin kardiologu, nëse problemi qëndron tek zemra, atëherë në konsult me kardiologun, ne kardiologu vendos se kur dhe në çfarë kohe apo duhet apo nuk duhet t'i nështrohet pacienti operacionit. Do me thonë gjithmonë në marrëveshje me doktorët e fushave tjera. Si spital Sante Plus që tash sa vite operoni me mjek nga Turqia? Ne si grupi spitaleve, Si grupi spitaleve, si ndërlidhës. operojmë që 15 vite, spitalet tona në Turqi, po ashtu dhe spitali unë Shkup, këto do me thoni kemi 3 spitale, po ashtu zyrat tonë ndërlidhëse që janë në Prishtinë, në Tiranë, në Maqedoni, në Beograd, në Tbilisi, në Kiev, në shumë vende tjera ballkanike si dhe evropiane, gjithsej janë 15 zyra konsuluese në 12 vende të ndryshme, atëherë ne me këto gjitha bashkërisht vendosim të operojmë në një koordinim mjaft mirë besoj. Si dhe kemi fitu besimin e pacientëve dhe tani kënaqësia për performancën tonë dhe mjekëve tonë që janë shumë profesional, se dhe stafi tonë shoqërues që e bën edhe shoqërimin e pacientëve në Turqi ka qenë mjaft kënaqur deri tani. Po se përket doktor Ahmet Çollakut, keni pasur përvojë gjatë me të dhe me pacient cilët i ka operuar? Po, pacienti kemi pas pacienta që i kemi dërgu në Turqi tek profesori Çollak, besoj edhe ky mund t'ju tregoj pak a shumë. Po ashtu profesori javën e kaluar ka mbajtur këtu një seminar mjaft informues, një seminar neurokirurgjik, ku ka trajtu temën e operimin e tumorëve në trus dhe radiokirurgjin. Ka pas interesim mjaft shprehun prej doktorëve në Kosovë dhe kanë, do të thonë, profesori mund t'ju tregoj pak a shumë edhe për seminarin dhe rezultatet e tij. Po, me siguri do t'ja përkthesh, do t'na tregoj se cila ishte përvoja e ti me mjekët këtu në gjatë seminarit që u mbajt ditë më parë në Prishtinë. During the seminar that you had last week in Kosovo, what was your experience? Are you satisfied? Yes, I satisfied. There was a lot of good questions and so much interest. Our colleagues asked different questions and they satisfied me. Sa shpesh mbani seminare të tilla, qoftë në Kosovë, Turqi apo vende tjera të rajonit, mbas edhe të Evropës? How often do you have seminars like this? I had a lot of seminars in different places. For example, in Skopje, Macedonia, also Podgorica, I had seminars. Also the other countries, Middle Asia countries, Georgia and similar things. Santa Cruz has other offices in different countries, not only Balkany, but also Georgia, some Arabic countries. You know, nowadays there is big problems, even the problems, Iraq patients, Libyan patients, we have a lot of patients from these countries. Kam bajt seminaret të tilla. Azerbaijani, Turkmenistani, Kazakhstani, we have a lot of patients over there. Also Ukraine, Kiev, some patients come to do. Nowadays there is some problems. The number is decreased in these countries, but
we have a lot of patients from different countries. Po duke pas përvoja të ndryshme, pacientë të ndryshëm nga gjithë rajoni Ballkanit, po jo vetëm, po dhe nga Azia e Mesme, Azia Qendrore dhe nga pacientë nga Turkmenistani, Kazakistani, Iraku, Ukraina. Dhe me thonë edhe aty kemi pasur kërkesa për të bajtë seminare të tilla. Në disa vende veç se i kemi aranzhu disa të tilla, por në të ardhmen pritet të mbahen edhe seminare të tjera. Mirë, dhe për fund cili do të ishte mesazhi i juaj për shikuesit e programit të mëngjesit cilët janë duke ndjekur këtë bisedë? Do you have any last message as a conclusion for our viewers? Thank you for your hospitality again, and I'm so happy to be here and to give some message to the Kosovo people. And my coming is the second coming to the Kosovo. I have been here before. I stayed in Prizren 5 days. You like Prizren? Yes. Pëlqeu Prizreni? So my wife and we stayed prison and went to the different places, and we stayed 5 days with my family. Unë jam shumë falenderues për mikpritin e juaj këtu në Kosovë. Kjo është hera ime e dytë që vin në Kosovë. Herën e kaluar kam qenë në Prizren, aty kemi ndajtur për 5 ditë me gruan dhe fëmijët e mi. Dhe nga Prizreni kemi shëtitur edhe vende të tjera, qytete të tjera në Kosovë dhe më ka pëlqyer shumë. Faleminderit edhe për asistimin, faleminderit për përkthimin zoti Meholli. Nëse keni diçka për fund? Jo, ne edhe ne dëshirojmë t'i falenderojmë për bashkëpunimin shumë korrekt me televizionin e juaj. Ne po ashtu edhe për paraqitjen edhe mbulimin e eventeve dhe ngjarjeve tona, seminareve tona, se ky nuk është vetëm seminari i parë që ne organizojmë në të kaluarën. Kemi qenë këtu të ftuar për seminaret ginekologjike dhe seminarin ortopedik që kemi organizuar para këto 2 muajt e fundit. Ne jemi shumë falenderues dhe presim që në të ardhmen të vazhdojmë bashkëpunimin tonë me ju. Ju falenderit edhe një herë. Thank you. Falenderit. You're welcome.